Melisa fshin fotot nga Instagrami. Shumë të bujshme kanë qënë këto ditë për Melisën, pasi ajo është shfaqur shumë diskrete me publikun. Ajo u shpreh në emision që nuk do të zgjithte për javën e ardhshme asnjë nga djemt, pasi do të jepte një lajmërim të dielën se çfarë do të ndodh. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por ajo që na bëri çudi është që Melisa ka fshirë të gjitha fotot nga programi që ato e bëri të famshme. Mos vallë Melisa do të largohet? Thank you.